transmită. În mod atât de cear, se pune sub oprimit, se duce că e zonă, că nu trece de vreun mare, nu fi de o cruță de atât mesaje. Că zilele de trăsor, în lui ce el e feedback-ul, ce are feedback-ul, ăști părgeși ce te marsit, e ca o ceartă, că tu cuptoai nga marsit. Marsi duhet të jetë i vëmendshëm, kjo ka shumë rëndësi në një komunikim, duhet ta dëgjoj mirë dëgjuesin, ose në rastin e një komunikimi jo verbal, që mund të jetë me gjeste, apo një komunikim verbal që mund të jetë në formë në shkruar. Se të do flasim të për komunikimin e cilë është verbal e jo verbal. Verbal mund të jetë në të formë, për verbal mund të jetë në të shkruar. Pra duhet të jetë i vëmendshëm në komunikim, në mënyrë që të marrë qartë atë që transmetohet dhe ju quhet mesazh. Pra e kuptuat, mesazhi është gjithë informacioni që dërguesi i transmeton marrësit. Mesazhi ka disa karakteristika kryesore në mënyrë që të arrijë të kuptohet nga marrësi. E para është që ky mesazh që transmetohet duhet të jetë sa më i qartë. Sa më i qartë. Duhet të jetë i kuptueshëm pra. Sa kuptojmë këtë i kuptueshëm? Këtu futet edhe një element tjetër i komunikimit që është kodi. Çfarë është kodi? Kodi është gjuha që përdoret. Që mesazhi të jetë sa më i kuptueshëm, duhet që si dërguesi, si marrësi, të flasim gjithë përbashkët. Pra, edhe pse mund mos jenë nga një ditë vend, duhet që gjuhën që të dëgjuesi ta kuptojë marrësi. Dhe këtu në kodi, çfarë është kodi? Është gjuha pra që përdoret. Në qoftë se marrësi nuk e njeh gjuhën, si të ta përdorë dëgjuesi, që në këtë moment mesazhi është jo i vlefshëm, pra nuk është i kuptueshëm. Duhet të jetë i shkurtër. Dhe të ketë domethënës. Pra, duhet ta nxjerrni në parë, në mënyrë të qartë, arsyet se ka lindur të komunikim apo cila është pika kryqëzore e mesazhit. Pra do të thotë. Pra na lindi dhe një element tjetër, që ishte kodi. Kodi ishte gjuha e përdorur. Tjetër element i komunikimit është kanali. Çfarë është kanali? Kanali është mënyra që përdor dërguesi për të transmetuar mesazhin tek marrësi. Ky është kanali. Kanalet janë disa tipe. Mund të kemi kanal vizual, kanal pra kanal vizual, kanal auditiv, kanal prekës. Pra, mënyra se si të eqojnë këtë mesazh, që mund të realizohet në mjetë sensit, auditiv, prekës, vizual, për shumë në qëtë se realizohet me antë një me antë media, për shumë në është vizual, apo me antë një letre, një letre vizual, me antë prekës është me antë prejkës apo me antë dëgjimit, pasaj që është auditiv. Tjetër element është feedback. Feedback-u është përgjigja që dërguesi i dërguesit. Dhe me antë feedback-ut kuptohet nëse marrësi e ka marrë qartë mesazhin e ka kuptuar domethënien e tij apo jo. Pra domethënia e mesazhit jemi pra të feedback. Duhet pra që marrësi të kthejë feedback dërguesit në mënyrë që ai ta kuptojë që ky mesazh ka transmetuar në mënyrë të qartë. Në rastin kur marrësi kthen feedback dërguesit, tu ndrohen dhe rolet, marrësi bëhet dërgues dhe dërguesi bëhet marrës. Pra, në një komunikim, që të dy shkëmbejnë rolet. Pra, dërguesi që ishte në fillim dhe këto një mesazh tek marrësi, dhe marrësi i kthen atij një feedback, në këtë rast bëhet dërgues dhe ai bëhet marrës. Dakord?
intonazioni, timbri, giurai, slurry. Atere, filmăm ce ne privim. Deci, codi. Codi është gjuha që përdoret. Gjuha që përdoret, ose fjalori që përdoret, duhet të jetë i kuptushëm. Nga si nga dhe zbusi, ashtu edhe nga marsi. Si ta kuptojmë që duhet të jetë i kuptushëm? Pra duhet të plasit të një gjuhë. Ose në rastin e fjalorit. Një marrë nga terapeutike që është midis infermierës dhe klientit. Infermierja, kur komunikon me klientin, duhet të përdojë një gjumë sa më të kuptushme për të tëre. Kur jep informacion, duhet që këtë informacion ti sa më të kuptushme, pra duhet të flasin me një gjumë ku një shpjegon një sëmundje, ku një shpjegon një diagnozë, pra një procedurë të rrëtike, ku një shpjegon në rrëtë medikamenteve, duhet të flasin me një gjumë që pacienti me një gjumë të kuptushme për pacienti. Për shumë, në qovë se infermierja shkon dhe pacienti dhe i thotë që tani do të askuptojnë një shkrim, a i të kuptojnë gjëra, sepse nuk ka një urim bi fushën një historit dhe ta kuptojnë pjallën e askultacion. Pra ne infermierja të shpërdojnë të rast pjallën, ne do të dëgjojnë tani më shkrim. Shumë rëndësishme është edhe ngjyra e zërit. Pra, ngjyra dhe timbri, ngjyra timbri dhe intonacioni. Që të thotë, intonacioni mund të shprehë shumë gjëra. Intonacioni shprehë fillim gëzim, zemërim, inat, pra, apo ndjenjësie, mos interesim e të tjerë. Pra, në qovë se dikush flet me zë të lartë, edhe me një tonë, disi të gridhme, kuptojmë që është një gjendje zemërimi. Në qovë se kemi në shumë një intonacion të butë që shoqërohet dhe një një buzëqeshje, pra në të rast të një dhe gestikulacione, atë e kuptohet që bëjt fjallë për një komunikim të qenë. Komunikimin e kemi dy lojësh, është komunikimi verbal dhe komunikimi jo verbal. Komunikimi verbal, pra komunikim verbal dhe komunikim jo verbal,